ajo ime kalash ashtu. Edhe mu ka dol pak shpinja. Ta ne qesha si më nga pak e këqesha. Por nuk e kësha po së kërkan për mi. Dhe shkujt e lovë të. Na pe këtu u zhete sheshëm të atje, në të mbregën atje ku jena të dy shpije, të atje në kondë në bastë. Datën 17 prill, 1999, në orë të rëshmet më nëzjesit është sëllmu fshati, ku një jarëzakamisht e shgjën një, mirë po, kur të preqë nga i huj drejtësi, veç drejtësi nuk i. Qëto shenjat e gjokot që jenë improvizu, ata njerës i kanë pështu për dhullës të masakrës, ka i ndollë i kanë lo shenjat improvizu e që shka ndollë atat për gjokon edhe një një piktuit. Që më shku më mujt me pështu dhe me i kanë se kod gjallë, po deri sa shkeshëm ku këtëve që dëllë që i kallën dhe të tini. Këtë e në rrëvat e familjes se a ditë të ho në ditë vëshirë. Muret e shtëpis bartin peshën e madhe të dëshmisë së terrorit. Fletoret e librat me shënime tregojnë për ëndrat që mbetën në gjysmë. Rrobat e së cilit kanë gjurmët e gjenocidit serb, trupat e të cilve u bën hi. Muaj i prill kujton ditën e tmerrshme të datës 17, ku mbi 50 persona u masakruan dhe u djegën dy herë. Kjo shtëpi është kujtim i rënd për familjarët, ndërkaq dëshmitarët po jetojnë me pamjet më të tmerrshme. Ata kanë pengë se si nuk arritën të shpëtojnë të afërmet, të cilët i panë të kësa frimojnë. Po thuaj se gjithçka kanë mbetur e njëjtë në shtëpin e familjes Muçolli, në Poklek të Drenasit. Lëvizje nuk pati as për drejtësi, për kundër dëshmisë së gjallë të gjenocidit. Për 25 vjet me radhë, kujtimet më të fresta i ka ato të 17 prillit. Leutrimi, i cili atëherë ishte 9 vjeçar, umbulua me gjakun e të vëllajt, brenda dhomës prej 20 metrave katror, ku vran me breshëri i plumbash. Me 16 prill, një ditë pra se me ndodhë masohra, në të breshevës hinën shqit. Prindi jam tha, për ju qej për në pëk lek, që puna pektuit me dollë ma letë në Drenasë për me ikë për Shqipni. Atë natë në të një në ordhë, në përklektit, da i ka ndoj. Ne i sërët me dohëtën 17, kërë i në që edhe përklekin i këshin pasrë dhe ku, edhe tani në i në të bu krejt të shpija e sinone që të. A ditë kënë shumë shi, ka po shi shumë. Edhe tani me ka tënë, këna i në të bukrejt, këna dhe ishë me ndollë për në Drenasë. Kuj në shku dhejt e gjamija, kujtuve që
diku është ordh edhe ka hu që do të më këthy, bilemoj men që ka gju. A i pa masakrimin e nënës, vëlezërve dhe bashkëfshatarve, disa prej të cilve e ka peng që nuk arriti t'i shpëtonte. Peja ti hith, orë një shpejt, edhe i ka gju qëta gjomat jashtë të koridorit, që mësë me mujtë na me dollë kërko shpjetume. Orë dhe këtë, ka hon që do të me mbyllë derën. Edhe, bile, diku shukon këtë të dera, ka vërti do të me mbyllë derën, edhe këna mbyllë derën, edhe ka gju një bume me gaz një herën, unë e di që kërë ka gju bumen, krejt në unë të kështu ju kanë gju thëmive për mi. Edhe e di që unë kanë gju mu shumë vetë, kështu për mi edhe tani ka gju një kërë ka kërësit, e ja tjetra mu më ka hu pak me dhja qëtë. Tani ajo hi me kalash kështu, edhe mu më ka dollë pak shpinja. Ta ne qesha sëmë në ka pak e këqërësha. Por nuk e kësha po së kërkan për mi. Kësha po të kujtë e lojët këtë, edhe qesha sëmë në shesha gjujke, i shkelke kështë, këqërke kështë gjallë, kështë, kur gjujke, mua të u farë, të thoshna që që thujnë, pëllumë më bishën kësajde, edhe që ashtu ka gjusë, shumë ka gjusë, i ka këqyrë këtë, dhere so ka menu si ka mytë krejtë, edhe tani e ndollë pe këtë ushit, e në shku ati ku në këtë vendes, ka posë të njerës që në këtë gjallë dhe s'këna mujtë me ndjerë. Edhe sot, qamë për nënën e ti, të cilën nuk arriti të asho në momentet e fundet, gjdoher kujton edhe gjendje në fëmijëve, të cilët vdeqën mizorisht. Se nëna nuk e shesha ku e kam. Ko e isha tani, unë dhe isha veç nëna, tani në orë, këtu e në hi, i kena këshyrë krejt. Po së më isha me, së të me po. Veç dhe u lasnin i këm po, këtu e ku robë bu mja, thëminja kështu krejt trunë të jashtë, kështu që jenë kom. Tani në shkua petë nalt, edhe i kena po dhe vetë, ty lëshu të pushtë edhe më ka ollu mja 3-4 me dollë qëtash. Këtë e na, edhe unë jam shku, atje i kom po sinonën edhe mbejerin për shkatun, edhe jam këthu edhe na dollën për mas shpisë. E na shku të një shpi që atje, ku shkum që atje të një shpi dollën, nuk besejshin të na kanë do qështë, tani thejshum që edhe i ke lumeja që më shku më mujt me pështu dhe në i kanë se këtë më gjallë, po deri sa shkeshëm ku këtëve që i dollë që i kallën, i dolltimi. Një dit më pas ishte leutrimi i cili tregoj pronarit të shtëpis se qëfa ndodhi me familjen e ti dhe shumë bashkëfratarve të tjerë. Ka mbromja ka nërë dëshmitarët Elhame Moqulli edhe leutrimi në kanë tregu se që kanë do. Ju konë diqka e pa besushme, që mund me ndohë diqka e tjilë. Vlau ka orë, ka hymë brenda atë natë, me tre ushtarë, i ka po, edhe ka orë në ka njëftu që qka ka po edhe qka ka ndohë. U konë diqka që unë nuk mëj, nuk gjoj fjollë me përshkru qëfarë. Qëfar të mirej, qëfar shumë e ronë. Mirë po, në të ku edhe në ka imponu, me vazhdu. Mërë nga jo nuk konë qysh me hy, mi nëzirë. Furësa cerve ka nërë, nesën të mbromje e kanë djegë shpinë. Nesën prapë e kanë djegë dhumën, vështë dhumën e kanë ndjekë dy herë, herën e tretë kanë orë dhe kanë ndjekë dhumën edhe gjithë shpinë. Fadili bashkë me ushtarë të ushtrisë,
qlirimtare të Kosovës, i kishin nxjerrë ishtrat të familjarëve shumë prej celave të bëra hi. Kemi ardhë afër 60 ushtarëve, kemi hynë brenda. E kanë siguru për rreth shtëpisë, mos me ardhë forca serbe me na sulmu. E kemi marrë një bateri të kirit, një sy të kirit edhe një qibe. E kemi mbyllë dritaren, e kemi dhezë dritën me bateri të kirit edhe kemi fillu me të bu eshna që ishin kod të bun, dy qushet e dhëmës për mishduk. Cupat e eshnave në kohë, dikon sa paqita e cigare. I kemi mishtin thos, i me shku në mal, e kemi maru një bunker, edhe i kemi shtinja të që kanë qëndru deri pas përfundimit luftës, kur e ke bo varrimin. Bodhen edhe i merin që i kanë ekzekutu, ata i në këthy i kanë djeg, ju kanë lidh trupa, në trupa ty në hekra, edhe i kanë gjunë bunar. Trupat e hedhura në bunar nga forcat serbe, Fadili Rrëfen se i kishin tërhequr me litar, a i nuk befasohet nga Serbia për terrorin që bëri në shtëpinë e tij. Bodhen edhe i merin që i kanë ekzekutu, ata i në këthy i kanë djeg, ju kanë lidh trupa, në trupa ty në hekra, edhe i kanë gjunë bunar. Na i kemi kërku se dëshmitarët të rëgëshin se i kanë vronë këtë vend. Aty nuk i gjojnë shumë. Jem shku aty ku i kanë ekzekutu dhe ku i kanë djekë, ku në gjithë urën në gjepit bobës, që edhe së dhe kam, edhe i kemi kërku në për shpia, mos i kanë gjunë dikon, mos i kanë grëpuz dikon, në për një ushtarë, shkoj këqyri në bunarë, në bunarë i shkon një shku në barë. Edhe tha këtu janë. Kemi gjithë një kanëp, e kemi lëshu, e kemi lidhë një ushtarë në trëpë, edhe e kemi lëshu kështë, i ka po, i ka lidhë në një kanëp tjetër, edhe i kena nëzirë, i kena varrusë në malë, që ata dy kanë trupat komplet, mirë po digun. Edhe varezat i kanë dhe veçanta. E gjithë të vrarët që më pas janë djekur, po qëndrojnë në një arkival. Në varezën tjetër ku jënë, ishë në të 51 persona. Ashtë në një arkival, se pa mëndshme ka qenë mi selektu, mi ndo. Në të dhëmë kanë qenë fillimisht 59 persona. Kur kanë ardhë i kanë morë babën edhe i mirin, kanë qitë jashtë, i kanë ekzekutu, kanë betë 57. Pas ekzekutimit, pas krejt asoj ati gjenocidi, këti holokausti, prej asoj dhëmë kanë dollë 6 persona, që sëd janë 5.000, një kanë dru jetë. Na prej servis e kemi pritë, kemi qenë përgaditun, se që kështë se kemi po, se që ka bon, ndosht në Kroaci. Mirë për nuk e kemi prit në këtë mos, edhe në këtë mënyrë. Edhe mos më kursy, as fush një 6 mujshme, unë, na nuk e kemi prit. Mirë për, kjo ka ndohë, na jem në zhgënjym, me drejtsin ndërkombëtare, deri në fund. Shtëpia trikatëshe në Poklek të Drenasit, poruan gjurmët e krimit. Fadil Muçolli, cili humbi 13 anëtarët e familjes, tregon për dëshmit që kanë mbetur brenda 4 mureve. Këtu i kena vendos librat, kjo e librat e motrës, u konë klas 3. Kjo e lojna e djollit Migjes. Kjo është u konë studente Qika Migjes Zarifja, u ardhë një para se me ndurë masakra, edhe u vëro këtu. Këtu e në librat e Qikës shehides, edhe dy djeve të Ilberit edhe të Naserit, qonta e Naserit edhe qonta e Ilberit. Këtu janë sene që e në konë mërana në shpe. Zatim e kanë bo forcat që kanë kry krimin. Ashtë një figurë njërit, edhe emnin e ka shkru atë, po u këtu e ka fshin. Këtu janë fotografit e dhëmës ku kry masakra, edhe këtu, edhe kja gjakun për drëmë që shukon si ju thash.
kjo është arkivulli i pastën një persona, si janë ishnat e pastën një persona. Kjo është ploka të varezat. Ajo është shkrimi i qikes. Fjalë më të mira nuk ka as për drejtësinë ndërkombëtare që sipas tij po bëjnë shkelje të madhe. Muçulli ende jeton me kujtimet e 13 anëtarëve të familjes. Institucioni për drejtësi që është në Kosovë, unë nuk thash më herët, nuk i besej, nuk i kum besu edhe nuk i besej drejtësisë ndërkombëtare se është fshi krimi. Departamentit për krime lufte që në Kosovë, unë nuk pranoj që me dokumentet që jenë prodhu nga UNMIK-u dhe Oleksi, ndusjen e Holokaustit në Poklek, ata nuk i pranoj me ato ndusje të punuin rrëth kësoj masakre. Sepse ata vezdritsis kanë bo. E kanë fsheh, kanë bo pazare, që ata duhet i thujnë qëfar pazare që kanë bo, se mu fsheh një Holokaust, ku e ndjek 23 fëmijë prej fushnjës, 6 mujshë, deri në mujshën 13 vjeqare, kjo nuk dan koment. Andaj e tham me bindjet plot, se me ato dosje, one nuk pranoj, edhe nuk bashkëpunoj me rreth kësoj masakre. Derisa gjaku nuk është arë ende në murët e shtëpisë ku ndodhi masakra më e madhe, Muçulli kërkon drejtësi për familjen e tij. Dikun me kahin 20-21, e morëm hi në podrom me Nehat Sulejmanin. Edhe kërë kumë hopë derën, qaj e derë u kumë gjitë, kërë kumë hopë derën, jem himra na kumë shkelë si kur nëjë. Edhe e kumë lejzë dritën. E shkrepës, kumë qështë pëse se sukon dhe pëse ujë. Kërë kumë dhe zritën e kumë po që ishko krejt gjakë qëta. Që të ishko të i pikë gjakë. Në muri atje ishko të i idhë gjakë. Edhe këtë të muri u ko krejt gjakë dhe në të ukë. Që edhe i kam fotografi që e këna fotografu ata gjakë. Qatë natë. Këtë gjakë o të i pritë për qatë drejtësi që fulla. Ati kujtemi kanë betur edhe flokët e djalit, 4-vjeqar, të cilin i avran forcat serbe. Këtu e në rëbat e familjes se atë ditë të konë ditë me shi. Kër janë nërdhë, se i kanë këthy pej drenosit, i kanë rëbat e lakta dhe i kanë vesh të jene. Këtu e në rëbat e 3-djeve të me, jopën e mëtërës, gjamperi mëtërës, misha e mëtërës, misha mëtërës tjetër, gjamperi mëtërës, që janë rrobat e grusë, bashkëshortës, misha e nonës, trenerka e mëtërës, jokënja e babës, misha e babës, dyshamijat e nonës, gjamperi djollit dytë, gjamperi i mëtërës tretë, gjamperi i mëtërës të katërt, edhe trenerka të mëtërës dvogël. Kjo është, këtu e në pantallë që i kanë posë vesh atë ditë, që i kanë hjek, t'lakta, që kjo jokëna e mëtërës u kone plagus në ndërë, u kone plagus në ndërë, edhe nuk ka pranu me dollë, qëtu u kone plagus në ndërë, edhe që jokënë pëj bëmbë, si ka posë. E plagusa si u kohë, aja nuk ka prano që një ula gjohët ku kohë këtu. Qëra? Këtë jokën e ka posë qatë ditë vesh. Mësi u kry kretë aja, në gjori janë dhëvën, e ka desh këtë jokën e ka vesh tjetër, për nuk ka prano më largu. Për shpisë u metë këtu edhe u vro. Djoli vugëli ka posë flakët e gota. Po, ku ka 4 vjetë, edhe kur krisi lufta, Likashan, nëna dhe gruja më thanë që një aprej flakë.
se kompost marak me al-shufle. Edhe ja ka njek flakt, po i kom thonë mos i hëp një flakt. Se më dëke i mija që është. Edhe flakt i kam sana si i kishin në rumë. 25 vjetë më parë në Puklek të Drenasit u vranë, u masakruan dhe u djegën, 53 shqiptarë, prej tyre 23 fëmijë, 12 vajza, 2 djemë, 14 gra e 2 burra.